zgjidhim tani këtë ushtrim. Vizatoni një sistem boshtesh koordinativ me ndarje nga minus 5 në plus 5 në të dyja boshtet dhe më pas vizatoni në këtë sistem dajzat. A, x baras me minus 3, b, y baras me 2, c, y baras me x dhe d, y baras me minus x. Mirë, pas gjedhim këtë ushtrim. Fillimisht vizatojmë sistemin e boshteve koordinativ. Me ndarje nga minus 5 në plus 5. Atëherë një sistem boshtesh koordinativ quhen dy boshte që janë pingull njëri me tjetrin. A dy boshte pingull njëri me tjetrin me të cilët është zgjedhur dhe njësia ndarëse. Atëherë vizatojmë dy drejtza, pinjile me njëra tjetërën. Edhe i orientojmë këto boshte. Ky quhet boshti O, X, përsa ky tjetëri boshti O, Y. Ky quhet dhe boshti afshisave, pra boshti O, X, është dhe boshti afshisave, ndërsa boshti O, Y është boshti ordinatave. Zgjidhim tani një njësi mace, për shembull 1 cm, edhe bëjmë ndarjen e boshtër në anë e kësaj njësisë. Tere 1, 2, 3, pra të gjitha ndarjet janë të barabarta ndërmjet tyre. 4, 5. Po kështu edhe në anën e majtë të pikës së parë. Bëjmë ndarjen minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Po këtë punë bëjmë edhe për boshtin e ordinatave ose boshtin O, Y. Pra bëjmë ndarjen 1, 2, 3, 4, 5. Edhe pjesë poshtë në cilin janë numërat negativë, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 dhe minus 5. Pra, mbaruam kështu me kërkesën e parë, pra vizatoni një sistem boshtesh koordinativ me ndarje nga minus 5 në plus 5 në të dyja boshtet, u bë kjo punë. Dhe më pas të ushtrimi vizatoni në të drejtza, a, x baras me minus 3. Drejtza x baras me minus 3 është një drejtës që e prit boshtin e abscisave në pikën minus 3, dhe është pingule me boshtin e abscisave, ose ndryshe është paralele me boshtin e ordinatave, ose boshtin O, Y. Atëre kjo është drejtza x baras me minus 3. Kësa dhe, nërtoni drejtën y baras me 2. Drejtën y baras me 2 është një drejtë që prejtë boshtin e y-eve në pikën 2 dhe është paralele me boshtin e x-eve. Dhe, këto dhe, e vejmë të dyshin. Pra kjo drejza, tu formua në këtë mënyrë, është drejza me ekuacion y baras me 2. Pra drejza këtu e ka ekuacion y baras me 2. Në mbaroj edhe kjo kërkesa. Tani kemi dhe dy tjera. Nërtoni drejzen y baras me c dhe drejzen me ekuacion y baras me x dhe y baras me minus x. Atëre marim këtë parë në c-ja. Y baras me x. Për këtë veprojmë në këtë mënyrë. Bëjmë një tabel, vendosim vlerat e x-it, e gjenë edhe vlerat e y-it. Zakonisht për të ndërtuar një drejtës, mjaftojmë në dy vlera, dy pika, po të ndërtojmë dy pika, atëre mund të ndërtojmë drejtës. Japim x-i vlerë 0. Atëre, po të jetë x-i 0 dhe y-i del 0. Pra një pikë tjen ka pika me koordinata 0, 0. Një pikë tjetër
japim x-in një vlerë tjetër, çfarë do, për shembull, të themi 3. Atëherë po të jetë x-i 3 edhe y-in do ndalë 3. Pra kemi pikën me koordinata 3, 3. Indestohemi këto dy pika, pra pika me koordinata 0, 0, dhe pika me koordinata 3, 3. Nga boshti këtu pikët një drejtës, në ta ishme vijat të ndërprejnë në këshu, të le. E përna kjo këtu, dhe me një fjallë pika 3, 3 është kjo këtu. Edhe i bashkojmë këto. Pra pikën me koordinata 0, 0 dhe pikën me koordinata 3, 3. Formojmë një drejzë. Kjo drejzë e ka ekuacionin y balas me x. Në të njëtën mënyrë ndërtohet dhe drejza me ekuacion y balas me minus x. Edhe për këte mund të bëjmë një tabelë. Pra këtu të vendosim vlerat e x-i edhe këtu të vendosim vlerat e y-it. Dhe japim x-it për shembull vlerën 0. Një gjeshtë në thjeshtë. Edhe y-in do ndalë 0. Pra këtu kemi drejzën y balas me minus x. Pra kur x-i 0 dhe y-in 0. Nëse x-it i japim një vlerë tjetër, për shembull 4, të themi, atëherë y-in do ndalë minus 4. Këto pika janë, atëre njëra është këtu, tjetra, x-i 4, thamë, y-i minus 4, i bje, do ishtë një pikullë këtu, edhe një pikullë këtu, ku priden këto, kjo është pika tjetër. Bashkohen këto pika, formohet kështu drejtza y balas me minus x. Kështu e provohet për të ndërtuar këto drejtza. Kjo drejtza y balas me x quhet ndryshe edhe përgjysmore e kuadrantit të parë dhe kuadrantit të tretë. Kurse kjo drejtza y balas me minus x është përgjysmore e kuadrantit të dytë dhe të katërt. Ka pra një lidhje me këtë ushtrim.